Report TV siguron videon ekskluzive të atentatit në Vlorë më 1 tetor të këtij viti, ku mbetën të plagosur Ferdinand Llanaj, Dritan Bega si dhe një 8 vjeçar. Ky është momenti kur makina Benz e Ferdinand Llanajt afrohet për të futur në rrugën transballkanike, ndërkohë që një automjet BMW i pret rrugën. Në këtë çast, nisin të shtënat nga makina BMW, ku dallohen dy persona të cilët qëllojnë me Kalashnikov. Nga video që Report TV disponon, duket Ferdinand Llanaj, i cili ndodhet në vendin e pasagjerit, hap derën dhe del nga makina për t'i shpëtuar plumbave. Edhe Dritan Bega braktis makinën dhe shikohet teksa rrotullohet në rrugë dhe fshihet në krah të automjetit Benz. Ndërkohë fëmia 8 vjeç i Ferdinand Llanajt nuk del nga makina, duke mbetur i plagosur. Dy autorët qëllojnë me breshëri dhe brenda 10 sekondave drejt mjetit Benz është qëlluar 20 herë me qëllim për të ekzekutuar Ferdinand Llanajt. Këto janë pamjet me njëherë pas atentatit, ku Ferdinand Llanaj dhe Dritan Bega janë të gjakosur dhe ndodhen të shtrirë në rrugë. Pas atentatit, BMW-ja atentatorve largohet me shpejtësi në drejtim të Fierit, ndërkohë që Dritan Bega dhe Ferdinand Llanaj dallohen në rrugë, teksa kërkojnë ndihmë pasi janë të plagosur. Nga video ekskluzive që Report TV disponon, dallohet se makina e atentatorve bërrin pikërisht në momentin që Ferdinand Llanaj po futej në rrugën transballkanike, çka ngre dyshimet se ka patur një person të katërt që i ka informuar për lëvizjen e makinës Benz. Ky atentat i ndodhur më 1 tetor të 2017-s duket se ka lidhje me hakmarrjen dhe konkretisht me masakrën e Çoles. Kjo për faktin se Aleksandër Llanaj, vëllai i të plagosurit Ferdinand Llanaj, është i dënuar për vrasjen e tre fish në vitin 2015 në Vlorë. Aleksandër Llanaj vrau tre të rinjt, Hakir Akipi, Albi Limaj dhe Ardi Velaj. Ndërkohë në vitin 2011 është vrar Baftiar Llanaj nga Sako Xhaferi, po për motive hakmarrje. Pasi në vitin 2005, Baftiar Llanaj i kishte vrar babain dhe i kishte plagosur të vëllain. Për këtë atentat, ende nuk ka asnjë person të arrestuar, ndërkohë që autorët i vun flakën makinës duke humbur çdo gjurmë.